Në për arsyeve më të forta që ele Amerikën, ele krejtat karierë që përmende që ke punu në disa nga kompanit më të forta që i njohim gjithë edhe dole vetë, ja rritë me dole vetë edhe në fund vendosim më këti në Kosovë. Po në Kosovë me njetë më këthy tu ishe gjdo vjetë dhe vjetë e fundit, jo si vjetë, jo dhe këtë vjetë. Të është ti. Po tanej e prej që arsyet të grumbullu, të ardhë, arsyet e familjes, fëmija o janë i sëllë mori. Edhe kompanitë atje hapë nga një kompani edhe një tjetër o bonë një numër të kompanive ku kishke kogja potencial qysh me ndërtu talent në Kosovë. Do më thonë, o bonë disa arsye edhe vendosa hajtë të aprovojmë Kosovën tash. Këtu kur erdhëm, dishka pa besush me ndodhë ku unë jam prej Gjilanit, hapëm një akademi, ju shtrojmë Gjilanasit në botën IT, si të mos të i bojmë programera, edhe ata të nëjtë i bojmë outsourcing, të i futëmi në punë prej shtëpis dhe për kompanit jashtë vendit, se tregu është maramendës jashtë vendit, si dhejsh. Po, si do mos më duket kjo pjesa e punës online e ka pushtu tregun për momentin. Po, po tash, halon ma shumë, si prej Covidit e kënej, halon ma shumë u rritë kjo farë baloni i IT-s. E neve në ka habitë se shka mund me ndërtu në këtë epokë me kombinimin e AI edhe mi trajnu student tonë për me arritë një nivel shumë që shpejt dijes që me krypun dikujna. Që me thonë, me të marrë një shembull, para AI, AI vjen Artificial Intelligence, na i thonë këtu AI, unë e përdori AI, inteligencë artificiale, ku është një vegël shumë interesante që e ndimon individin apo grup individesh për me zhvillu diçka më shpejt. Është një fenomen i botës që do e krahasojnë prej zbulimit zjermit, në kohët e lashta tash është zbulimi marramendës i AI-t. Kjo është diçka që më merr mendja, sidomos për neve shqiptarve, se kemi këtë shprehje shpesh me të mbrapa, na ka zonë rota bishtin këto parsene, ku tash e kemi shansin më të madh me për të shafu këtë fenomen të AI-t, edhe me to mu zhvillu për në sektor ndryshëm. Kujtohet në fillim ditë e para kur nisi me dalë, krejtu të të shumë, qka pëndodhë, pse kështu, pse pëmundet me kontrolu ka të shumë. Absolutisht. Po kështu, tash, AI na e kemi mësu vetëm hajtë qomi në ChatGPT edhe të kja minaj pytje me bohajgare me to, ta këshu misha pëthot. Po AI ka, është të e ndru botën dukshëm. Në gjdo sektor, shambull, në sektorin e shëndetsis, që ka bon e jaj tash, ka marmi një shembul në radiologi, për ata që dojmë e marmi një shembul spesifik. Mënyrën se si analizon shembul fotot e radiologjis, mendja njerit është shumë shtirë me në atë shpejtësi të shpejtë edhe me prediku se shka ka me ndonë. Në edukim, që shembul të pikë në akademin tonë, na i kemi fut, do më thonë, 40 punëtor jena mbrena një viti që jena bo. 22-23 pëtymve punojnë për kompani jashtë vendit, ku ata i kena pregadit për 6 muaj. Mos më konë AI, duhet me shku 2-3 vjetë në universitet, me mësu programimin që embull, ose na i degë teknologjisë. Pasaj një vjetë duhet eksperiencë ose internship praktikë, edhe ti tashtë 4-5 vjetë duhet kogja mi i dhonë zorë për mu pregadit me krypun për digonë. Pom. Ta shfal AI ka nërë studentena prej zerus edhe për 6 mu jenë himpun. Punojnë për shpijës e nga shqiptarë dhe kena shef letë dhe mirë e shpejt. Mura hatu edhe. Mura hatu, po. E kjo është diçka që jo të nga habit se qysh e përqafojnë me pak shtymje studentet tonë. Poplu jo me një fjallë, edhe është shansa ma e mira, ma mermendja për ne shqiptartë me hypë me një vagon ku muj me zonë botën. Për ndryshe, apet kena përdorë shprejen me të më kërkun heqa dhe shkun larkë tjerët edhe qështë. Po, në bjesën e teknologjisë për e përmendë dhe që po të bjenë me punu me shumë tri edhe po thuhet në përgjithësi, so harë që diskutojmë me dikën edhe në emision, që definitivisht në Kosovë ka shumë talent asaj për këtë teknologjisë, e kapin shumë shpejt. A e ke vrejt të këto, ato e pas parasysh që mundesh me bo edhe një krahasim mes Amerikës edhe Kosovës, trinjeve atje edhe këto? Po,
është diçka interesante. Po dhe me fakte me na tregua.